Dhe do flasim për aktualitetin politik, është e njëjtë, por deputetët nuk kanë seancë sepse është javë e gjelbër, do duhet i dedikohen zgjedhësve dhe zonave të tyre elektorale, sidomos socialistët. Me një prej tyre ne do të ndalemi pas pak në bisedë, megjithatë Ben Andoni, analist, na bashkohet sot në Ditar. Mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Oh, mirë se vjen. Deputetët në terren në javë të gjelbër, Rama në Shtetet e Bashkuara të Amerikës andej prej nga ku njoftoi dhe më pas pati edhe një reagim duke dhënë më shumë detaje mbi idenë e tij për shtetin e ri Bektashi, i cili nuk do të jetë shtet, tha Rama, do të jetë një urdhër i posaçëm, sovran për komunitetin Bektashi, i cili do të marr kohë. Pra, edhe ata që u nxituan të shprehen sipas tij, edhe kritikat i bën nga padia. Do të thënë, pjesa më e madhe e shqiptarëve janë të paditur? Jo. Zotë Andoni, se të gjithë nxituan pak a shumë që të bëjmë vlerësime. Ka diçka që Zoti Rama duhet ta kuptoj shumë mirë, që të paktën brezi njerëzve që kanë jetuar para viteve 90 dhe kanë rritur maturim para viteve 90, kanë qenë të mirë shkolluar. Nuk dua t'i heq pjesën e, të themi, peshës që ka arsimi në vitet tona, por një pjesë e madhe popullsisë shqiptare, tashmë edhe prej vjetërsisë moshës, është një pjesë e maturuar. Dhe kjo fjalë e Zotit të Rama është pak e tepërt në sensin që ka kohë që Zoti Rama nuk e drejton gishtin vetes. E para, një propozim i tillë që nuk e di presidenti i vendit, që nuk e din institucionet e vendit, që nuk e din zyrtarët e vendit. Besoj ju keni intervistuar njerëz, qoftë edhe nga deputetët socialistë që nuk e dinin çfarë ishte. Atëherë më thoni, a është normale që ta drejtosh gishtin ndaj tjerëve kur duhet ta drejtosh gishtin për një gjë kaq madhore, kaq sublime, ta drejtosh nga shqiptarët? E ky është një problem shumë i madh ke Zoti Rama. Dhe gati po kthehet në fenomen jo thjesht për Zotin Rama, për shumë personazhe të postdemokracisë, të themi mbas murit të Berlinit, që po sillen në këtë lloj mënyre, që gabimet e tyre ja u atashojnë njerëzve, ja atashojnë publikut. Publiku pa tjetër që do amendsoj, analistët pa tjetër do amendsojnë, specialistët pa tjetër do amendsojnë, kur nuk kanë burime, sepse qëllimi tyre është të informojnë publikun me njohuritë e tyre, me kulturën e tyre, dhe ndërkohë me mungesën e durë të informacionit që duhet a kishin nga institucionet shqiptare. Kujtoj që javë më parë, teksa ne ndanim bisedë së bashku për zhvillimet kryesore, ju veçuat faktin që Rama prej kohësh nuk ndodhet në Tiranë, pra në vend që të jetë në parlament, të diskutojë për çështjen e mbetjeve, në atë kohë edhe tema të tjera, është më shumë jashtë, dhe ndoshta nga jashtë na jep informacion se çfarë do të ndodhë me ne. Do të thënë e ruani ende sekretik, kam përshtypjen. Unë kam përshtypjen se ju sollët mirë dhe përdorët eufemizëm, se unë thash që Zoti Rama ka humbur fare lidhjen me realitetin dhe ri vetëm jashtë vendit. Po, kjo është e vërtet. Zoti Rama vërtet lëviz në vend kur vjen, madje në kohën e fushatave bën lëvizje aktive, por Zoti Rama nuk e njeh më Shqipërinë, ashtu si zyrtarët e vet nuk e njohin më Shqipërinë, se po ta njihnin Shqipërinë, Shqipëria nuk do kishte këtë nivel varfërie dhe këtë fuqi blerje kaq të dobët, apo keq ushqyerje të fëmijëve dhe të tjera.